natë gjithve. Përshëndetje dhe mirë se vini tek 1001 pse. Mirëmbrëma dhe faleminderit. Mirëmbrëma. Jemi së bashku në Top Channel në spektaklin e dytë të 1001 pse. Pikë së pari dua t'ju falenderoj juve që po na ndiqni nëpërmjet ekranit, por edhe prindrit dhe fëmijët që kemi sot në studio për vëmendjen dhe për dashurinë me cilën na keni ndjekur në spektaklin e parë të shumtë në numër me miliona, jo vetëm brenda kufive shqiptar, por edhe jashtë Shqipërisë. Shumë faleminderit për dashurinë që keni treguar ndaj fëmijëve të zgjedhur tek 1001 pse. Faleminderit vërtet. Edhe sonte së bashku do të përshkojmë fëmijërinë dhe cilësinë e këtyre fëmijëve, por njëkohësisht do të bëjmë edhe një retrospektiv në fëmijërinë tonë të gjithë secilit, sepse me sa kam kuptuar, 1001 pse na ka bërë të gjithëve ne të rriturve të mësojmë diçka më tepër për fëmijët që po rriten, për brezin e ri, por gjithashtu të risjellim në kujtime edhe fëmijërinë tonë. Sonte do të kemi gjithsesi 10 fëmijë të shkëlqyer, të mrekullueshëm. Shumë kanë pyetur nëse paneli i fëmijëve do të ndryshojë apo jo, do të jenë të njëjtët apo jo. Unë do t'i prezantoj me shumë kënaqësi njëri pas tjetrit, sepse ata të gjithë duan vëmendjen që meritojnë. Tani më janë bërë të famshëm, VIP-a, për ta shkruhet në Facebook, është shkruar në shtyp, i kanë parë fëmijët e pallatit, i kanë parë të gjithë nga fisi i mamit dhe i babit, i kanë bërë komente, kanë folur për ta, tani duhet jenë pak më të kujdesshëm edhe në mënyrën se si shprehen, se si vishen, se si sillen, dhe si sillen para kameras, para objektivit të kameras televizive. I pari është Jonis. Mami, jëtëm një gjithë të gratuar, bu më qenë në kaqë. Jonis Dervishaj, 7 vjeç, Jonis thot se ka shumë qef lazanjen, thot se ka par anakondën, dhe i pëlqen të ujku se i ka veshët me ma. Mira? Mirë. Mirë. Si shkoi java? Shumë mirë. Çfarë komentesh kanë bërë për emisionin? Të gjithë. Hë? Edhe Lagja, edhe shokët e babit, edhe shokët e mamit. Të gjithë. Çfarë thanë? Më kanë nxjerrë në Facebook. Të kanë nxjerrë në Facebook? Të kanë bërë komente? Po. Të bukura besoj. Po. Shumë mirë. Okej, okay, vazhdojmë me të dytin. E dyta, më falni, është bukuroshja jon Jera. Perëndimi i diellit është kur dielli është lodhur dhe do të flej gjumë. Edhe bie, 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 dhe shkon në tokë. Jera Sokolaj, 6 vjeç, sekretet e familjes nuk thuen motoja saj, i pëlqen buka me salam dhe shkruan dhe lexon që në moshën 3 vjeçare. Zonja dhe hajde shpirt, rinë pak tu të kamera, pa. Më trego pak se si ka që java jote. Shumë mirë. Ha. Mirë, mirë, gjithë mirë. Më kishim parë gjithë familja, nga mami, nga babi, gjyshja, gjyshi, gjithë. Ok. Edhe shoshit e lagjes. Edhe shoshit e lagjes. Një shpirt, falem derit, më të rilesh. Edisi, është i treti. Si familja aty rrës 1.500.000. Po nuk janë shumë jo. Si janë shumë 1.500.000? Si janë shumë, si janë. Nga ato që mund t'i llogarisësh, kjo është më e pakta të qeni të pasur, vetëm pak është. Edisi na ka treguar pasurinë e familjes së tij, gjendjen aktuale. Edisi është 9 vjeç. Fraza e tij preferuar është për shembull dhe thotë se gocat Anja Kataj. Një të lumtur që të mos ke shumë probleme, të ke shumë fat, të mos jesh për shumë shërbëtore, gjëra të tilla, të mos të t'japi lek, po t'i gjesh vetë lek të jetës tënde. Blonjatja jonë simpatike është 8 vjeç, pëlqen veshjet me ngjyra, pëlqen patate me salcë, pul me lëng dhe njëkohësisht është në dietë. Anja.
të dhe në ekran, tani që të gjithë të bëjnë komplimenta. Si ke punët me dietën, vazhdojnë, apo e ke ndaluar? E vazhdoj se babi më ka bler një pistë. Të ka bler një pistë? Do më thënë tani ke filluar dhe servitjen. Pa. Do ta kesh më kollaj me dietën. Pa. Mirë? Okej, okay, mund të ulesh, Anja? Është momenti i një hyrje të re në panelin e fëmijëve tanë. Do të ketë ndryshime, her pas here, javë pas jave, me kënaqësi do të prezantoj tani një djalë që e shihni për herë të parë tek 1001 pse. Erxhani. Mos mbejnë dot, nga këto pyetjen me princesh ose mbëjmë për vjell. Erxhan Salievski, 7 vjeç, është në klasën e parë, thotë që loja shtëpia ta shpif, nuk do të haj kurrë në jetën e tij hasude. Erxhani! Shumë? Po. Si po duket? Shumë bukur. Sara. Për mua jeta është këmbë. Sara Hani, pëlqen dituria dhe pëlqen shumë aromën e luleve. Sara. Eja e dashur. Sara, për gjithë ata që nuk e din, javën e kaluar ka treguar se dëshiron që në spektakël të zëvendësoj Arbanën. Gjë që mund ta arrij shumë lehtësisht, vetëm se me Arbanën Sara ka patur një audicion në zyrën time, ku më ka ndihmuar për problemet e dashurisë. Më ka dhënë zgjidhje shumë origjinale. Ne do t'i shfaqim pak momente më mbrapa se çfarë ka ndodhur në zyrën time. Okej, okay, Sara? Po. Mirë? Po. Në rregull? Po. Okej, okay, shpirt, më dulesh. Një djalë që si kusht në lidhje me nusen, ka që nusen e do me vjeta. Me tjoni. Ua, ju Arbana. Kë të tëra, të tërë këta aktorët edhe vipat pas kanë. Shumë akshu, naze. Me Tion Kiraj, 9 vjeç, thot që vipat kanë shumë naze. Ka një vëllatë vogël që thot se është pak nevrik, i pëlqen noti dhe i pëlqen të di çdo gjë. Sanërish vipet femra. Faleminderit. Po, përveç shteje, se ti... Pa tjetër. Se, ha, për të e dhe në fund? Mua për vete vipet më duken pak si shumë e naze. Se thonë, më pëlqen kjo gjë, nuk dua këtë. Kështu të paktën mendoj unë. Jo, ti mirë mendon, po puna është që tani dal nga dal të gjithë edhe juve, fëmijët, po bëjeni vipa. Po ti ke naze? Nuk e di. Do ta shohim. Ta zbulojmë dal nga dal. Mirë? Mos u trëm zemër. Jo, nuk trëmë. Je i qet. Gati për spektaklin. Në shtëpinë tënde kishim parë spektaklin? Vall? Po. Okej. Mirë. Mund të vëlesh. Ne pashëm. I gjithë publiku është apasionuar pas fëmijëve, të gjithë kanë filluar të kenë preferencat për fëmijët, janë krijuar në një farë mënyre edhe tifozët e parë. Për djalin që vjen tani, ka shumë tifoza. Bjorki. Mami, kësë gjusë për në ditë të sa kala me gjumë. Fleka i shumë? Këpëse fleka i shumë? Në gjithë sa dhe nuk e më mbulluar mua. Bjorka Lia, 6 vjeç, i pëlqen kung fuja dhe pyet gjithmonë, po pse? Kamera, atje, te kamera atje. Shikon veten ti? Sa bukur ke dalë? Ha? Po, e të shpia ima. Ha? Të shpia jote? Po. Ku e ke shpinë? Ani nga kopshe botanik. Oke, okay, shumë mirë, ja, shikon. I kemi saktuar gjërat. Bjorki, kishin parë shokët e emisionin, shokët edhe shoqit e tua?
Ca po, ca jo. Ato që nuk e kishin parë, që kishin bërë? Se di. Mirë, shpirt. Okej, mund të ulesh? Një tjetër hyrje e re në panelin ton. Ne në studio kemi edhe Wendin. Wendin që është bërë shumë e famshme me peshkat e saj. Por, teksa Wendin nuk do ta kemi të ulur në panel, vjen një tjetër vajzë shumë, shumë simpatike, po 4 vjeçare. Emma. Emma Bataj është 4 vjeç, si që thashë. Ushimi i saj preferuar, makarona me vaj ulliri. Nuk i lyen buzët me buzëkuq, se nuk e lë mami. Zonja dhe zotrinj, Emma! Kemi tek i fundit. Një djalë i cili ka tërhequr vëmendjen e të gjithëve. Një djalë me cilin tani më duan njerëzit të bëjnë foto. Duan të takojnë të marrin një autograf. Kush mungon? Danieli. Pse nuk janë gjithë në dielli ata? Dhe në shqiptarët ishin të bardhë. Sepse këtu ka shumë diell që na nxi, trimjor plazh. Daniel Zenelaj, 6 vjeç, serioz, i pëlqen trëndafili, i pëlqen karateja dhe nuk i pëlqen gocat, se është çun. Kishin parë, kishin parë spektaklin, të njohin në rrugë, çfarë thonë njerëzit? Po. Hmm? Po. Çfarë të kanë thënë? Gjëra ndryshme. Të mira apo të këqija? Të mira. Po ndonjë që të ka sharr ose të ka thënë me një kritik ose që nuk e bëre mirë këtë ose? Se besoj. Se besoj asun. Mirë shpirt më të ulesh. Mirë, tani u sho të dhjetëve. Ashtu siç edhe javën e kaluar, ju do të jeni ata cilët do të intervistojnë personazhet e ftuar sot tek 1001 pse. Janë tre personalitete shumë të njohur, të cilët do të jenë përballë jush. Ata kanë shumë emocione, më kanë treguar vetëm pak moment përpara që janë shumë të frikësuar përpara pyetjeve tuaja që do t'ju bëni. Unë jam e sigurt që ju tani do të mendoni pyetje shumë të bukura për ata. Ndërkohë që unë për publikun do të sjell një klip shumë interesant. Fëmijët, ju e dini, i adhurojnë kafshët dhe ne jemi futur bashkë me ta në botën e kafshëve për të mësuar se cilët janë partnerët e kafshëve. Kush është burri maces, burri elefantes e të tjerë. Ndjekim bashkë. Kush është nusja e qenit? Nusja e qenit. Mace. Nësa, burri i famous qen është një qen mahë. Po buri maces? Macok. Buri i maces do më thonë që është një mace mashku. Po buri mizës? Që nuk ka flokë të gjata edhe i ka flokë të shkurtra. Nusja e kalit? Nusja e kalit? Lopa. Po, nusja i rriqit? Nusja i rriqit, do më thënë që është një femër i rriqit. Nusja i rriqit? I rriqit në fakt, në zakonisht. Ashtu është. I rriqit është muri. Gruaja? I rriqit. Gruaja elefantit. Që ka flukët e gjata. Edhe, do më thënë që ajo është elefante. Elefantit, hipopotami. Këto ishin disa nga përgjigjet që kanë dhënë fëmijët gjatë audicioneve për 1001 pse në lidhje me botën e kafshëve, por kemi shumë të tjera për t'treguar sonte deri në fund të programit. Tani, me kënaqësi, do të ftoj të ftuarin e parë për sonte tek 1001 pse. Kush është ky fëmijë?
Por një bilet për të parë filmin në kinema nuk nguronte të dilte të mblidhte shishe dhe të shiste për të fituar para sa për ta blerë atë bilet. Kur ka qenë i vogël ka paditur gjyshe në polici. Kur bënte gabime e përkthenin me thupër. Adhurues Besniki Kadiroshit, sot një nga ikonat e kinemas dhe teatrit në Shqipëri, zonja dhe zotrinj, Mirush Kabashi! Mbrëma, mirë se vini. Na i si t'ju kemi këtu? Zoti Mirush Kabashi në 1001 pse. Faleminderit që jeni me ne, faleminderit që jeni përballë fëmijëve, keni pranuar me sportivitet ftesën tonë. Atëherë, pyetja ime e parë është, si ka qenë fëmijëria juaj? Me qofë se me lejon përpara, si të vërgjë një pyetje së parë, ndesha që të uroj nga zemra prindrit, apo gjyshet, apo gjyshet, se zakonisht ato i shoqërojnë për këto xhevahir, apo si thot Shqipëria mesme, për këto topa halvës, apo hasude që ka gjithë në tyre. Tani paka shumë janë bërë fëmijët e të gjithëve ne, sepse jemi afeksionuar që në spektaklin e parë, jo vetëm ne që punojmë me ta, po edhe shikuesit. Atëherë, për të kthyer tek për të përgjigjur pyetjes, natyrisht pyetja ka hapësirë goxhat malle, unë telegrafisht po them, fëmijëria ime me aq sa e kujtoj, do të thënë keni parasysh 63 vjeçar për pyetjet, unë kam lindur në Shkodër, do të thënë deri në moshën 4 vjeçare, 5 vjeçare kam qenë në Shkodër, mbaj mend shumë pak, mbaj mend nanën tush, tek shtëpia, tek centrali elektriku ishin vendosur, pastaj u ktheva në qytetin tim në Durrës, nga ashpërjardhja nënës sime, dhe atje kemi pasur një shtëpi dolmali, që i thonë tirancit, në kuptimin që ka qenë një shtëpi një katshe, po edhe me oborr edhe me baçe, inkuadruar në një lagje të vjetër, përballë rrugës Seferefeniut, thonë në Durrës, ka pasur hapsin, pastaj në pikpamjen ekonomike nuk po i themi sepse ka qenë një gjendje kështu mjerushme. Ka pasur ato lezet lëqet e veta, po flasim të veçantat e veta, një pjesë i kujtoj. Ju keni patur më shumë shok apo shoqe? Unë kam patur dëshirë të kisha më tepër shoqe, po kam pasur në fakt më shumë shok. Keni qenë një fëmijë çamarok? Për të për këtë duan të pyetur prindërit, po kam idenë që nosa kam hyrë në këtë familje, në fëmijë Çamarok, dhe të themi çamarok, çamarok sepse unë kam këtu të shënuar që kur ka qenë i vogël ka patitur gjyshe në polici dhe besoj ky është një episod që duhet sqaruar dhe qartësuar për shikuesit. Me të vërtetë, atëherë po ja sqaroj edhe fëmijëve. Domethënë në periudha festash, kam parasysh festat fetare për Bajram ose qoftë edhe për vitin e ri, natyrisht prindrit kur e kishin të mundshme na blenin një qinj për Bajram, ose gjelën e detit që është tradicional për vitin e ri. Mirë po, ne blenin shumë për para se sa të vinte data, dhe kjo ishë me të vetme në motiv që ne të kishë mundësi të ushqenim, që ato të ngjallëshin më shumë dhe të ishën më të shishëm. Mirë po, gjatë kohës që ne ushqenim dhe i kullosnim, po të ne miqësoshim shumë me ta. Edhe unë nuk harroj që një nga këto rastet, kur erdhi dita që do të therësh gjelin e detit, unë u shqetësova kaq shumë që ato do ta therrnin gjelin e detit, sa nuk gjeta mënyrë tjetër për të protestuar, kur i thonja prindërve asnjë ma venin veshin, aq më tepër gjyshja që komandonte në shtëpi, sa u detyrova shkoj në polici që nuk ishte shumë larg shpisime, të marr një polic me vete dhe të them ta padis gjyshen e cila do të më therri gjelin e detit për vitin e ri dhe që ishte si thua shoqërimja ime më e madhe. Pyetja që vjen natyrshëm ishte gjyshja. Jo, gjyshja nuk bërë kështu, gjyshja vetëm kër e pa policin, tha, shka po vakitha, ke pa gjyshja, tha, do t'i therish qunit, tha, do t'i therish gjelin e detit, tha, ku e gjeti këtë drejt. Unë prita se gjyshja nështë adhe mund kesh, por gjyshja vuri dhe. Pa mirë, këtë tha, se shi vogël, pa t'ja la me dërborë, tha, për këme këto me dekti, tha, vje këto. Policit. Policit. Mirë. Gati për pyetjet e fëmijëve? Gati. Gati fëmi? Për pyetjet për zotin Mirush Kabashi? Po. Kush do filloj i pari? Atëherë ta filloj Jera. Që ti jesh një aktor i mirë, duhet të gënjesh gjithë ditën? Jo, unë kam idenë që të jesh një aktor i mirë, duhet të thuash vetëm të vërteta. Mirë? Nuk gënjet asnjëherë. Sara. Ku të pëlqen t'i kalosh pushimet verore, në zonat bregdetare apo malore? Kjo them të drejtën, deri tani sfondi kam parasysh 10 vjet përpara, më pëlqente në bregdet.
prej 10 vjetëve kam filluar që të bëm shumë tifoz i skive dhe shkojnë në përvendë malore dhe me si shpresë që të më thotë të dëgjoj këto lajmet që ka rënë borë në filan vënd për të ardhur keq po në vendet fqinj që mund të jetë mali zije po sepse akoma tek ne nuk kam impiante për të punë. Domethën i pëlqejn skit. Bjorki, kush e ka mësuar notën e sa vjeç që ke mësuar? Kam idenë që e kam mësuar me forcat e mia, në kuptimin që kam parë se si lashin më të rriturit, se prindrit e mi nuk ishin kohë për skisë, unë se kisha të komoditet që të më mësoni notin, po duke parë të tjerët pas e kam mësuar. Po sa vjeç e mësove? Kam përshtypjen që duhet kem qenë ke 7-8 vjetë, 10 vjet pastaj vjen duke u perfeksionuar, domethënë duke u rritur dhe gjithmonë edhe duke mësuar stilet edhe më mirë. Se zemër do të mësosh notin ti dhe s'ka kush ta mëson? Ma mëson babe. Ta mëson babi, mirë, në rregull. Erxhanin. Se ke gruan të bukur apo të shëmtuar? Po pse? Ti mendon se mua ma mban të them që je shëmtuar? E bukur do të thëmë, shumë e bukur. E disi. E ke arruar dhe njerë tekstin në skin, si ke dalë nga situa? Oh, nuk e imaginon se qëfar si kleti a zakon që më është kur vesh në dyshim për tekstin, sepse të them të drejten i kam ka përcyrën do njerë kur ka qenë. Po është një situatë më të vërtet shumë e si kleqme. Ama mas disa vjetëve, këto situata kujtohen me humor. Por më ka qëlluar që kem në një moment pasigurie. Vazhdoj me pyetjet, Erxhani. Të zgjerur ndë një herë zëri në skenë? A, që pyet. Jo ngjirur, po edhe me raport vokal, kam dalë në skenë. Edhe nuk më vinte të keqë për vete, po më vinte të keqë për spektatorin, që unë nuk arrija të apërsidhja fjallën ashtu të pastër. Po s'kinë të shimë që të bënim, në mënor të veçantë natë për jullë, kur ishe caktuar, që do të bësh ka që faqe edhe të tjera pastaj. Po më ka bërë vaki. Vazhdojmë, Anja. Zoti Mirush, a mund të më thuash, a jeni famshëm? Ma, no, shiko, atëre të fama ka një kuptim shumë relativ. Mirë kush kujton që është i famshëm. Njerëzit duhet të mendojnë që të pesh një gjëtë mirë, nuk duhet të mendo se je usta, duhet të mendo se je qirak. Dhe në punën tonë, në çdo rol që merë, në çdo impenjim të ri, duhet ta fillosh sikur po fillon një gjë prej fillimit. Vetëm atëre të mund kesh sukses. Se po i fillove që shikon, do ta bëj me siguri, dije që do të... Parimisat për dështuar janë shumë të mëlla. Vazhdoj me pyetje të tjera, Jera. Më çfarë do të thotë Bish Qeni, është një ravatu që keni bërë në njërin prej filmave? Dëgjoni, Bish Qeni më shumë se sa një frasë nënkuptonte një mënyrë të menduari. Po si do t'ja themon ato, si t'ja shpjegoj para në ndërvjetës, të po mas në ndërvjetës. Ka qenë një koncepti më përparshëm, ose ideja që dëgjo, në qo se mund të shpjegoj me këto dy fjallë, dhe me thënë që ka njerës që mendojnë që njerësit nuk ndryshojnë, ose po bërë një gabim, do t'jesht tër jetën sklavja ti gabimi, do t'a përmandin. Nuk është drejtë, se cili mund të gaboj, por kjo nuk do të thotë që t'jetë viktime ati gabimi që ka bërë. Njerësit ndryshojnë dhe pastaj harrojnë gabimet. Këtu është e gjitha. Nërsa ka njerës dhe ata quhen Bishqeni, që gjykojnë që po e bërë do të mejë si gjithmonë Bishqeni, si thonte ai personazhi im, që nuk ishte të drejtë. Bishqenit, Bishqeni ngelet, por nuk është e vërtetë. Në rregull. Nuk është e vërtetë. Jo dhe hekuroset më një herë. Vazhdo me pyetjet Bjorki. E harrove. Do sa kohë ti kanë shumë pjafçuna, po ti pse u bën një çumbo për tu goca? Si që pyetja? Dursakët i pasan shumë që qefçunat. Po. Një herë që kjo është e mësuam. Po. Pse nuk bëre një çun, po bëre dy goca? A thua se bëhet edhe... me program? Shikoj jo. Tash unë duhet të shpjegoj që fëmia bëhet në çift. Domethënë në kuptimin që do që të pyesim se si bëhen fëmijët. Jo, mos më merr jo. Më kujtëm me këtë rast. Gjagji Mirushi, unë po të them ty, po vetëm në qovë se me fjallin kje nuk do t'ja thua shas njerit. Mirë. Atëherit vetëm ty po të them. Zdo t'ja thua shas njerit, ha? Asërë. Gjagji Mirushi e shmartuar vonë. Dhe unë nuk isha të drejtje, dhe të martohem vonë, edhe të zgjedh dhe asortiment, do me thënë të kemë, edhe gocë edhe qënë. Që që... Unë jam shumë i knaqur që Zoti më pali dy goca, po të shëndechme, të marra, të mira, dhe që këtë dyja i duan shumë fëmijet. Po pëse nuk t'im dhe
shumë famine, e tharë bëje një qonë. Edhe këte në besë, nuk do t'ja thuash një rije. Ashtë, unë e kisha këtë dëshirë, por në këte pikpame nuk gjetëm konsensus me ti me shoqe. Nuk do në të provon të shumë. Vazhdojmë e gjantë. Po ka të nuar dhe njëherë gruaja të bështë të gjitha punët e shtëpisë? Mos ka qenë me gruan tënde këto pak më parë. Jo, më fal, ti nuk e shikon që unë jam burrë me mustaqe? Burrat me mustaqe nuk urdhërohen. Burrat me mustaqe bien dakord. Hmm, e disi. Kur e ke filluar karrierën? Si urdhëro? Kur e ke filluar karrierën? Çfarë moshe? Tani, unë më tepër po ju të regoj me gjeni në këtë moshë, unë kam pasur dëshirë që të recitoja, jo që të bësh aktor në kuptimin, nuk më ka shkuar mendja deri vonë, deri kur kam qenë në gjimnaz, që do të ishte kjo rruga ime. Por që i vogël kisha dëshirë që të recitoja, nërsa motivi që unë evidentova, se ndoqa këtë rrugë, kanë qenë konkurse teatrore edhe në shkollën në ciklin të këne ka qenë 7 vjeqarë, po edhe në gjimnaz. Këto konkurse, si të thuash, të reguan që masë mund kisha në një talent. Shpreshet bësë kemi që një... Ama, baba juaj nuk ka dashë që ju e të bëni aktore. Jo, nuk ka dashë, po ku i keni marrë veshtë se... E, i dim të gjitha! I dim të gjitha! A, ishe vërtet. Ema ka ngritur dorën. A di të bësh si krokodil ti? Di të bësh si krokodil ti? Aja, po, ti i ke zi. Po jo, më falë që të bëj dhe ti plotësoj dëshire në emes, që dua shumë t'ja plotësoj, unë duhet të shtërim t'ashti që të bëj si krokodil. A thua, t'a bëj? Vërtet e keni? Jo, po bëni shaka me siguri. Ema, po mje, po nuk jetë në një kafsh tjetër ti më bëj? Jo. Me katër kam, për shemull, që mund të bënte? Do që të bëj si në një kafsh tjetër? Me jetë një alternativ tjetër. Me jetë një alternativ tjetër. Qfar emër kafsh e di tjetër ti? Qen. Qen, po. Jo, më falë që se nështë atë dalë. Jo, më falë një sekund, të bjem dakord për lojnë e qenit. Do me thaj në kërkoni qen të malë, apo do një nga këto të voglat qenë kone? Të vogël. O, të vogël, vaj, kam shumë kolaj, ati pëse kam një qenë në shtëpi. Erxhani. E harrova. E harrova. Jonis. Të kam shumë gjanë ty që harrova ty. Cili libër të ka pëlqyer më shumë në femëri kur e ke lexuar? Tom Sawyer-i. E keni lexuar ju Tom Sawyer-in? Po. Historitë e Tom Sawyer-it. Shumë të bukur. Unë më mrapa e kam parë pastaj që edhe është zhiruar si film. Aventurat e Tom Sawyer-it. Aventurat e Tom Sawyer-it. Ajo është e Bembengu. Po, është bërë dhe film. Jo, me qufoja! Në regull. Jemi të gjithë dakord. Vazhdojmë, ajde Bjorki. A, i ushije shpesh dy vajzat? Jo, në fakt me problemet e ushimit, kur kanë qenë të vogla, është marri me shoqe. Nërsa unë influenconja që ato të dyja të hanin sa më shumë, sepse fëmija i vogël sa më shumë të haj, aq më i shëndetshëm bë dhe aq më shpejt të rritet. Në rregull, të gjitha mbarojnë. Duke uritur, nuk filloje t'ja ulje nivelin e hëngrjes. Jo, sepse pastaj ato hanin vetë, kuptonë do. Betioni. Zoti Mirushka Bashi, kam dëgjuar se ju keni një kitarë të vjetër. Pse nuk e morët me vete? Të gjoni shpallë që është shumë e vjetër. Në fakt, mua jo kitarën kanë dimuar që në për ambjente, o po flasin në për festa familjare, zbashku me vëllezërit, edhe kur i kisha edhe prindërit djallë të këndonim, edhe vërtet si familje kemi kënduar gjithmonë për. Po tani ka rënë edhe një dy herë dhe është thyer, edhe kur akordohet, pastaj ajo pjesa e thyer e bishtit nuk funksionon mirë. Po nuk mund duke arsyeshme ta merrem me vete pastaj. Po na u duk neve, dhe ta morëm neve, kitarën e vjetër. Një surpriz, për zoni Mirushka Bashi e kemi bërë ne, ja të ke sjellim kitarën. Uroj mos ju kemi mërzitur me këtë surprizën, ne ju a kemi bërë gati. Po, rrofi.
gitarën e vjetër. Karrofi. Atëherë, të mbarojmë me pyetjet dhe pastaj kemi diçka për juve. Sara, çfarë cilësisht duhet të ketë një person që të jetë i suksesshëm në aktrim kështu si ju? Unë kam përshtypjen që një person nuk duhet i futet një profesioni që të bëhet i suksesshëm. Duhet i futet sepse i pëlqen. I pëlqen ai profesion. Dhe don të thotë diçka, dhe duhet ta marrë shumë seriozisht dhe të punoj shumë seriozisht. Pastaj suksesi vjen vetvetiu. Sa më tepër të ti përkushtohesh asaj që bën, aq më tepër ti je do të jesh i suksesshëm në jetë. Më kuptoni, prandaj mos bëni gjë për hir të suksesit. Suksesi vjen brapa. Punoni me pasion dhe zgjidhni atë që ju pëlqen. Mirë, paska ima një pyetje tjetër, po ima. A ditë uifë fnude? Këtë gjë, kur ma leni me shoqet si detyrë, këtë e bëj me shumë kjef, me besoni. Jo vetëm këtë ditë u isë, po hypi dhe lartë në majtë të përvazit të balkonit, për të uitur një dy lule që janë të varur a lartë dhe e bëj me shumë kjef. Edhe ju me ju isë një lule të besoj në shtëpia? Jo. Se? Një isë. S'ke lule? S'të ka blerë mami asë një lule? Jo, pa atë nuk ka lule, se është lule vetë, po për andë. Êshtë lule bukur të rëndapimi kuqi qelo. O zratë. Si mund të vishet një aktor brënda pak minutave? Si mund të vishet një aktor brënda pak minutave? Në që kuptim shpirt, që ndryshon role shumë edhe duhet të vishet edhe të zhvishet, apo si? Brënda një dollapi në aktrim. Daniel, dhe? A di se çfarë ndodh masi mund të keni parë edhe nëpër filmat ndryshëm ose keni parë edhe ke portokallia që kolegët e mi shpejt e shpejt zhvishen e bën, i ndihmojnë nga mbrapa. Janë të tjerë, domethënë zotëri e zonja, të cilët qëndrojnë mbrapa me xhaketën kur është fjala për të zhveshur shpejt e shpejt për të bërë. Edhe kjo do teknikën e vet. Edhe kjo don që të jesh i përqendruar dhe ti kesh vënë në rall gjëra, ti kesh bërë prova paraprakisht. Kupton Daniel? Në rregull. Jera. A mërziteni kur në rrugë gjithë rasin ende maku? Jo, me të vërtetë. Më bëhet qefi që ky si personazh ka mbetur edhe mi sjell kënaqësi të tjerëve, më vjen mirë edhe nëse do t'i sjell edhe ndonjë mesazh, domethënë i thotë. Jo, më vjen mirë, përkundërsi. Nuk mërzitet. Ema? A di të bësh gimnastik? Si gimnastik? A di të bësh gjimnastik? Po, di të bëj. Gjimnastik. Unë e kam me qef të merrem me sport. Se shumë mirë për të gjithë të merremi me sport në mënyrë të veçantë. Edhe ju duhet të bëni të gjithë gimnastik, pa përjashtim. Shumë e mirë. Unë e bëra për vetë. Shumë, ti po e bën edhe tani. Ja, edhe tani nuk e bën gimnastik. Anja. A e do shumë gruan dhe nëse po, pse se more këtu? Dëgjoni, unë e dua shumë gruan. Dhe do kisha pasur shumë të shirë ta merja këtu në qofë se organizatorit do të më kishe thënë që lejohesh me gjithë gruan. Po janë të këqinj? Jo, nuk mund të thua se nuk kanë qenë shumë kujdesshëm. Të sjaroj pak për organizatorit të kjerë. Do të më kishin thënë, unë do të kisha marrë tu. Neve gruan e Zotit Mirushka Bashi e përshëndesim fort të gjithë bashkë. Se po në ndjek nga ekrani. Unë kam vetëm një kërkesh që ju të më shokjeroni në kangë. Dhe edhe ju, si spektatori, jeni të lejuar për kundar gjithë. Dhe më thënë, do t'ju isha shumë mirë njohës. Do t'a shoqëroj? Në qovë se do t'më mimoni të dalë nga kjo situatë. La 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 lelo, la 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 lelo, la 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 lelo, la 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 lelo. Alla fiera dell'West, per due soldi, un topolino di mio padre compro alla fiera dell'Oest per due soldi un topolino il mio padre compro la le la la le lo la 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 le lo la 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 le lo la le lo lo lo. Urima, faleminderit. Na kënaqet. Nësa ju më knaqet me prezencën e këtyre fëmijëve, kaq të këndshëm dhe kaq të mirë dhe në mënyrë të veçantë dhe të këtij publiku, që Zoti ju afal pa ato fëmijë. Faleminderit që keni qenë me ne. Shpresoj që kemi kaluar mirë këto momente. Jemi kënaqur pafund, është një kënaqësi që t'ju kesh gjithmonë në programe televizive, është një kënaqësi t'ju shohësh në teatr, është një kënaqësi t'ju shohësh në kinema dhe unë uroj që t'ju kemi sa më gjatë në shtëpitë tona. Faleminderit. Faleminderit. Ka qenë me ne Mirushka Bashi. Kemi pas pak, ka publicitet.
falenderoj që më duhet ndihmë 1001 pse në ekranin e Top Channel. Në objektivin e kamerave tona të fshehta, kësa jave ka rënë edhe një tjetër nga voglushet tona. Ajo është Ema, e cila në zyrën time, së bashku me parukiren e veçantë që kishte ardhur për t'i bërë grimin, më kanë bërë një lojë. E shojmë bashk. Dhe, do më tregosh një pra? Ja dhe vonja vitë, për dinakja e vjetër, i fojgje dikta. Hape dirën, hape pak, ta një brënda rimoj mike, se po s'koj të marrë një qifte. Të, dhjumë po bënë t'i me. Të vërga me. Lëre të fli. Të t'lyhe i pak. Keqe? Jo, së shmë në mërë. Pak fare. Vetëm buzët. Po buzët në përshës. Has buzët nuk i do? Shmë në mami, po buzët. Shmë në mami. Shife, kjo është për bebat vogla. Ashtë ta mami për bebat vogla. Kajte, u tiki, ajde të shkurë mami. Jo, u lukë të mami. U lukë të, u lukë të. Vetëm pak. Pak fare, fare, fare. O mojë në buzë ajo të rrugë. Do t'i bëjmë arbanës një loj. Unë do t'a lyhe si madze. Mirë? Po mos folë t'i ri. Qisi fli, kjo. Kleto. Si e madze. Unë do i ki tani. Ti nuk do t'i tregosh që mirë. Mos i trego. Po këngëtari as të doni, duri i diru neve folita në brëndare më mikë, se po skaj të manja, qifte! E vërë si mace! E vërë si mace, tu, e me këto! Pa! Nuk kam në mësi. Kush në bërë mace, mace? Ajoj që hapi dirën dhe iko, me bojëra. Ja, unë jam shumë e bukur, nuk kam mundësi t'jem bërë si mace. Po, si mace je? Ja, unë jam e bukur. Jo, i si mace, i të shikohu në pasyrë. Ku të shikohu? Të pasyrë. Shikohu këtu, ke pasyrë këtu? Më shëmtuar. Mjaft qartë. Kush më ka gjallë mua? Unë jam Akse. Unë kje se të fshiva unë. Më fshiva? Mjaft qartë. Ema. Ema. Pse nuk të lë mami ti të bësh me buskuq? Shmëra. Ke shkuar në njerë, ja ke marrë ato buskuqet, mami, tualetet? Jo. Si është puna buskuqeve? Në fakt, Ema, i ka shumë qef. I ka shumë qef buskuqet, e kemi vërra. Gjithmonë rëmuje i gjejmë, sirtarin. Më te buskuqet i dy buzët. Nuk më jep mami buskuqet i dy buzët. Ta shi, unë nuk e di këtë besoj. Kë besoni ju publiku këtu në këtë mes? Ema. Unë e Ema besoj.
Një për që që arsivan. Mirë. Po mami për vete i lyen buzët e ma? Po. Po ty jo? Jo. Po babit ja lyen? Babi është unë. Nuk i lyen qunat buzët. Ha? Jo. Po si t'ja bëjmë neve që emës në një herë t'ja lyen buzët? Me këshu buzkuqje për fëmi? T'ja me tualet... lyen fsheurazi. T'ja lyen fsheurazi? Po kush ju apsol të gjëra fsheurazi, mura, ma? Më mirë ta bëjmë të vërtet, por me buzkuqje që janë enkas për fëmi, enkas për kolopuqa, enkas për lule të bukura si ema, të cilat, unë i kam këtu! Eja shpirt, atëherë ja të kemi dhuratë për emën një set tualeti për fëmi. Hmm? Të pëlqen dhurata? Pa. Bjork janë për goca shpirt. Ju shikojnë një herë, po janë ekskluzivisht për goca. Ema, e mban mendi që tek zyra kishte një arushë të televizori? Po. A flista i arushit të televizori? Po. Po pse flet televizori? Jo, flosht e televizori, po a i arushi flita. Kjo është një dilemë të cilën unë duat andaj bashkë me ju. Flet apo nuk flet arushi? Ema thot po, unë them jo. Ne e shojmë bashkë. Unë jam Ariu Tipi. Po ti muam ke mirë të kam parë. Ku me ke parë? Te televizor. Ha, po pse tani ku me shikon? Televizor, pra. Ha. Po edhe më po të shikoj ty. Me qa e lyte buzë ti? Me buskuq, dy e. Po, po mund, mund të lyte të buzët me buskuq? Jo. Pse? Se e në televizor. Po, edhe ti në televizorje. Jo, nuk jam në televizor. Unë për vete nga televizori për të shikoj ti. E pse? Pse po pse? Me ku po flet? Ja, me këtë. Me kë, moj? Me këtë Ariu. Me Ariu? Po pse flet Ariu? Ej! Ha? Flet Ariu, mama? Ariu! Po nuk flet Ariu më ima, ja. Ari, flet ti? Jo, asë njerë nuk flet. E shikon që nuk flet? Po në pritë e ti mua! Apo të vjetë të revizor? Kja, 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 Pa. Mirë pa. Po jema. Ua, doli një kukur tjetër. Isa e bukur. Si sa e kukur e se jo? Si ke emrin ti? Mimi. Letë ka? Si ke emrin? Ima. Mos pa të gjë njari që i kukëtej? Jo, me pas të i kukëtej. I kuandej? Po, këtej. Apo këtej? Këtej. Këtej, këtej andej? Jo, po të fem. Ma thua një. Ari, unë po të fem që i ku këti. A, i ku këti? Po. Mi, po i ki ta kërkoj, mi u papqin. Papqin. Kjo ishte Ema. Fletë, ndodhë që fletë Ema me kukullat në shtëpi? Me të gjitha kukullat flet. Me të gjitha kukullat flet. Mami, e mërzitur që ja kemi dhënë tualetet? Me që asa i pëlqejnë shumë, është një dhuratë shumë e bukur për Emën. Është një dhuratë shumë e bukur për Emën, dhe mami do të të lërë që ti lyesh buzët në buzkuq. Na e ka dhënë fjalën, mirë? Se po shikoj që e shikon gjithkohës me tension mamin që dëgjoj se mua mi dhan këto, po e di që ti s'do të më lësh, po më lër të paktën mbaroj spektakli. Gjithmonë më ka thënë Arbana mi lyen buzët, kështu që gjithmonë kështu do të kujtoj. Të gjitha, kjo është e sigurt. Mirë. Tani me kënaqësi do të ftojmë një tjetër personazh shumë të njohur dhe shumë të dashur për fëmijët dhe për të rriturit. Shohim se kush është ky fëmijë.
vazhdimisht mësuesit e dënonin me një këmbë përpara klasës. Zhurmaxhi dhe rengaxhi i pa shembullt. Ju thash, i dashur për të rritur dhe për fëmijët, ai është aktori i njohur Elvis Pupa. Përshëndetje. Ja te kësh visit. Përshëndetje. Faleminderit. Visi është kthyer në Shqipëri për një projekt shumë interesant, cilin besoj e kanë parë shumë nga shikuesit që po na ndjekin, fëmijë dhe të rritur në kinema, filmin tënd. Ndua të të pyes pak, sa zhurmaxhi dhe rengaxhi ke qenë kur ke qenë i vogël? Sa gabime bëje në ditë? Për mua s'kam qenë as zhurmaxhi, as rengaxhi. Për tjerët kam qenë. Ke qenë. Ti je rritur në një familje me shumë njerëz apo në një familje me pak persona? Me pak persona, nëna, babai dhe një vlla. Dhe një vlla. Ziheshi me vllajin? Shumë. Jashtë mase, ku ishin vegjël. Tani që jemi rritur, jo, ja, fare. Tani jemi besoj. Model. Jeni model, jeni vlezrit model, sepse shkojnë shumë mirë me njëri tjetrin. Cila ka qenë loja jote më e preferuar kur ke qenë fëmi? Lojrat që improvizonim gjithçka, kishe lodra që i kishim qef, kishe lojra që i kishim qef sepse e hante dikush nga ne. Ka qenë një lojë shumë interesante, hidhje tullën dhe ti bi kujt i bi vetes time mos ti bi dhe u hapshim. Pajsore, shumë si lojë. Kam pas një shok i shkreti gjithmonë, ai e hidhte, ikte 30-40 metra, po prapë e hante në kokë tullën që kishte hedhur vetë. Me fat. Pastaj kemi pas to apa do lapa, lojra të tilla që fshiheshim normalisht, un kam jetuar, domethënë kur jam qenë i vogël gjithkohon në Shijak dhe duhet fshihesh brenda territorit diku etj etj, ne hipnim autobusit iknim Durrës. Kishte kurse pastaj për qef ka pasi loj që e kisha shpikur vej, dhe më thënë, dhe ndjeje shumë gënajsi, ndërtoja tip shtëpish në Pemë. Shtëpi në Pemë? Po. Duke qënë se kam pas shtëpi në afër lumit, Erzen, ka pas shumë Pemë, dhe më thënë, këshu të egra, plepa, etjere, etjere. Dhe kisha qef ndërtoja, kisha një shtëpi time, në rria aty, meditoja. Meditoja. Ti shkoje në shtëpi, ke që nga të mi që shkoje në shtëpi me gjunjët e vrarë, me gërvishtje, me bërryllat e gjakosur? Me bryllat e gjakosur dhe më sipër bile jam nga ato fëmijë që kur heq mjekrën dhe qethem shkurt dallohen shenjat e fëmijërisë. Ktu. Ka cenë gjithandej. Si duken një vështrimi joti, me aq sa ke parë, pak deri tani që jemi në program ose edhe kur ka qenë programi javën e kaluar, si duken fëmijët e sotëm? Çfarë vëren? Një vështrimi përgjithshëm jot. Fëmijët e sotëm normalisht që kanë shumë energji, kanë ndryshuar shumë dhe informacioni është shumë herë më i madh. Ne na fillonte televizori në orën 6 mbasdite, kishte një emision fëmijësh, kështu naiv deri sidomos shtunën pastaj që ishim prallat, mezi i pristim dhe dielën teatri kukullave që rrinin domethënë kështu të fiksuar. Kurse tani 10 paradite, kurse tani ka mundësi informacioni të jashtëzakonshëm, por për mendimin tim disa mënyra që merret informacioni janë të vlefshme, disa nuk janë fare të vlefshme për një moshë caktuar. Gjithçka domethënë për mua duhet të jetë me moshë. Për një moshë caktuar duhet ndiqen ato programe ose ato aktivitete, evente etj etj që i përshtaten moshës. Ka shumë fëmijë që janë shumë energjik dhe din shumë, po ka dhe fëmijë që s'ka pse din aq shumë. E kuptoj. Nuk duhet din aq shumë. Megjithatë, me sa kam vënë un, të gjithë fëmijët adhurojnë portokallin. Edhe ty të njohin pikërisht nga portokallia, nga rolet e panumërta që ti ke në këtë varietë. Kështu që un besoj që jemi gati për të filluar pyetjet me Elvis Pupën. Kush ka pyetje i pari? 3 2 1 Erxhani. Si përgjigjesh në telefon? Alohu. Nga njëherë personazhet përgjigjen alohu. Por ka dhe raste që përgjigjen ala mamoma. Ka dhe raste që përgjigjen alo. E kuptuat? Vazhdojmë jera. Ku e keni parkuar kron kron dilin? Kron kron dilin e kam parku te lumi lana. Bjorki. Inshallah sa bllokon rrotën bashkia. Për të gjetur gruan apo për ndonjë gjë tjetër? Mfal, dhe njëherë. Po sa shkova në Amerikë për të gjetur gruan apo për ndonjë gjë tjetër?
Për të dyja. Faktikisht gruan e gjeta kur ishte ajo këtu, pastaj kishim komunikim derisa ajo jetonte atje, dhe kur shkova atje gjeta shumë gjëra që vendi ynë fatkeqësisht nuk na i ofron. Në rregull? Edis, a kemë vete kron këndilin? Ja. Se kam me vete. A di ta bëfti si krokodili? E kemi fiksim krokodilin, se zoti më rukshun ka e bëri dot. E para punës duhet kej muj. E dyta punës jam e reumatizëm edhe... Nuk e pëndot shkjet. Por... Por? Në qovë se e ke shumë qef krokodili, dhe kush do tjetër, nuk është reklam. Mund të shikoni filmin e ri, ose të pristi deri sa Digitalbi ta shfaqi për ju në ekran. Po ne shkojmë e shohim në kinematë gjithë, apo jo filmin e ri? Do shkojmë ta shohim bashkë në kinematë të dielën? Edhe ma mbyllni gojën mua. Ju jap fjalën. Kam çfarë them. Me Tioni. Juve keni ndonjë shok nga Portokallia apo ju kanë apo ju vaj të tërë natë sepse ikët? I kam të gjithë shok edhe shoqe. Dhe nuk më mbajni natë, se me gjithë se unë nuk jam fizikisht aty, përsa i përket anës profesionale, ne jemi prap kolegë dhe prap kemi marrëdhënie shoqërore me njëri tjetrin. Në rregull? Nëse do të kishim përjashtore nga Portokallia aty, çfarë do të bëje? Nuk do t'i kisha bërë asgjë, do gjeja një mënyrë tjetër për të qenë afër publikut. Në rregull? Ha, Daniel? Regjizorin, vjena një erë, si për shumë me gabime. Regjizori me gabime? Ti. Unë. A bëj gabime në punë? Normalisht, dhe më thënë, ne mundohemi gjithë mos bëjmë gabime dhe ti jemi sa më prodhues për atë spektakël, dhe më thënë, të themi Portokallin, kur isha atje, dhe përsa i përket gabimeve, na shpëton dhe ne vendojnë gjëse, ta shi njerëz jemi. Të gjithë bëjmë gabime. Po mundohemi ti rregullosh. Cili ka qenë filmi që keni bërë më shumë dubla? Filmi, me thënë drejten, unë vetëm në një film kam lozur, të filmin që kam bërë tani vetë, dhe dubla kemi bërë goxha, sidomos kur kishim, si të thuash, më ka ndodhur një problem dhe jam munduar të bëj një dubël në si të thuash, situatë shumë të vështirë, sepse duke interpretuar mra dhëmbi, avdiut, në bar, dhe nuk po e gjenim që s'po e gjenim, diri sa mundohesha dhe më thënë të flisja këshu, pas taj se e pam që se gjenim, do të provuam këshu letër varaku, hëngër mja 23 qëvolata me që i kishim, me që i zhveshëm nga varaku, po se realizuam do, diri sa e rigjetëm dhëmbin. Anja, si një rol të ka përqerë më shumë, roli avdiut apo e asqeriut? Faktikisht... Ja për publikon, për ty. Po pra, se për publikon së përgjim do të. Të dy personajet më kam përqyre shumë, faktin për avdion sepse e dua shumë se kam shumë kome të, kurse asë që riu më pëlqenë se më duket si i vogël se sa për është kryuar. Bjorki? Me këngja thonë më shumë, me avdion apo me ninje e bulas? Me ninje e bulas apo me avdion? Prap, këtë mund të thotë... është një pengë kifort. Si thua ti për shumë? Si karakter apo si pamje? Me të dyja. Si pamje më shumë me ninin, besoj. Si karakter si thua? Me ninin. Me ninin, edhe si karakter. Po, vazhdo me pyetjet. Ema! A ditë u isë shlule? A ditë u isë shlule, sepse po kërkojmë për lulishtar. Falimderit për pozicionin e ri. Unë ditë u isë dhe ju isë shumë mirë, sepse i kam shumë qef lullet edhe pemët. Edhe në shpinë time, gjithmonë e kam bërë këtë punë, kam vendosur atë tubin e ujtë dhe gjithmonë rria kështu. Deri sa më mpinë të gishti. Ka ujtur gjithmonë. Cara? Ku banoni, në palatë apo në shtëpi private? Dhe në qofë se banoni në palatë, ke ngecur ndonjëherë në ashensor? Shpia e prindërve, dhe më thënë, familje ku jam rritu ka qënë shpi privat. Dhe më thënë, përdese se tani private janë gjithë. Po, kur kam jetuar vetëm në palat dhe kam ngecur njërë në ashensor, ikën dritat. Ta dëgjoj? Unë jam dhe në gju shkencore quhet klaustrofobik. Që do me thënë ka frik. Që ka frik nga, ka fobi nga vëndet e ngushta. Dhe kam të kundër të në kam shumë qef lartësit. Dhe ngeca aty... Në panik i rash, sa po hyra në ashensor, sa bëri një gjys kati, as ka tamam, jo? Dhe provova ta hapja dhe më doli muri për para. U hapa jo, po ishte muri, më kapi paniku.
i rash asaj ziles erdhi administratori pallatit, tha kush është, a thash Visi. Po pse më vëlla, edhe ty kapi ashensori dha, edhe ti ngjece, thash nuk njeh ashensori, s'duhet ke televizor. Anja, ti shkove në Amerikë për gruan apo sepse doje ti? Unë shkova në Amerikë sepse atje ndodhej gruaja ime dhe pastaj ndenja atje sepse unë ndjeva rehat, me thënë drejtën. Kështu që të dy kemi dashur nga pak. Një? Jonis! Kësë të ka pëlqyer të jetoj në Amerikë? Kësë të ka pëlqyer Amerika? Se ti të që ka gjëra më të mira se ne? Qëfar ka kjo Amerika më të mirë se ne? Më të mira se ne, nuk mund t'ja them këti brezi se s'duhet t'i bëj pesimist dhe më thëmë, mund t'ja thoja më t'je për prinderve. Dhe ne i di fare mirë dhe janë gjëra që nuk varen nga ne, se t'kishim ne ndorë e bënim Shqipërinë për 5 vjetë. Po fatkejsisht e ka tjetër kush ndorë dhe... Po, e di cila është e bukra, që të paktën pas një 10 vjetësh do e kenë këta ndorë Shqipëri. Inshallah, me men kokë. Bjorki! A të mungon portokallia? Më mungon portokallia, më mungojnë miqtë, më mungojnë kolegët, po e shikoj her pas herë në YouTube. E shikoj. A po thërë pëse është e Shqipëri bashkë me grua? Një zgjidhje shumë e mirë. Do ta mendojmë. Do ta mendoj e do na thot. Daniel, si ka mundësi që i bën kaq njerëzit për të qeshur? Si ka mundësi që i bën kaq njerëzit për të qeshur? Këtë do di dhe unë, si ka mundësi. Unë mundohem, domethënë mundohem që publiku t'i jap atë që i mungon. Ajo që na mungon ne shumë është e qeshura, është shumë e vështirë për t'ia dhënë, por është dhe shumë kënaqësi kur ja jep dhe merr të qeshurën mbrapsht. Na falni. Zemër, ja sa po të mbarojmë intervistën me Visin, do ta jap çketin, ne do luhemi bashkë me këto. Bjorki. Barbana, po jepet. Na për portokalli. Do ka pëlqyer një spektakël tjetër si portokallia? Në Shqipëri apo në... On një shteti, në në Shqipëri, ku do të pëqenë të ty? Për në Shqipëri, kam përshtypjen që ka qenë një spektakl që nuk ka pasur konkurencë, kurse përsa i përket jashtë, se cili ka spektakle, dhe më dhënë, gjdo shtetë ka spektaklet e ti në format ndryshme, por Portokallia i flet realitetit dhe halleve që ne kemi për ditë. Pra ndaj e shaj që dashur për në. Po ajo të mbaroj të Portokallia është, Bjorki. Po, një gjë është, një gjë është, e gjitha. Anja. Me qëfar merresh tani për tani në Amerikë, sepse filmi Legjenda e fundit e mbaruat. Tani që do bësh pas filmit? Unë punoj në Amerikë, përveç filmit. Bëj dhe pun tjetër që nuk ka lidhje me profesionin tim. Do në të dish? Po. Jam shofer kamioni. Kujtja kishtë e marë mëndja? Edhe që di e madhe sërë se kur kemi qenë të vejgjel gjithë vajzat dozri me kukla dhe qunat me kamiona. Ajo është ndra. Ajo është ndra. Ti ke dashur të përshë për kamioni. Gjithë kemi dashur. Gjithë me shbët. Me pion. Ju zoti Elvis Pupa, tek filmi Legjenda e fundit, pse patë të cfrik të amërni sa punin kur ju rënë nga duart? Qa problemi na ke hapu. Unë jam jashtë, shpjegoj e vetë. Jo, me që jeti jashtë edhe unë jashtë, jo. Unë jam që jam jashtë. Ishte një markë sapuni që s'po më rinë të ndorë, edhe kur më shpëtoj herën e parë, do më shpëtojnë të prapë, shu që desha ta abandonoja. Se nuk përpiqës të të pushën nga puna e filmin dhe të ikështë në Portokalli? Puna është, në duhet të qojë në Portokalli, o të shumë. Me thënë të drejtën, gjithë mundohet me u futë në punë, jo me ikë nga puna, se shumë këllaj me të përzën nga puna. Unë një jap fjallën që me gjithë se nuk jam Portokalli, me gjithë se jetoj jashtë Shqipërisë, gjithmonë do jemë pranë para dhe para publikut. Në i forma për me i tjetër. Aja! A në qanë gruja ime me Arbanën? Dhe nëse po, kush është me bukur? Cik me bukur. Se i cila është e bukur në versionin e vetë. Dhe... Dhe...
Bukuria më e madhe nuk është ajo fizike, është ajo shpirtërore. Dhe çka ke këtu? Zemër, unë që ja kam parë gruan, është jashtëzakonisht e bukur. Yll e bukur. Faleminderit. Daniel? Si ka mundësi të merresh me amerikanët? Mundohemi aq sa dim, flasim anglisht. Di anglisht, prandaj. Mirë, besoj që jemi në fund, ëh, jemi pothuajse në fund. Mund të përkthesh diçka në anglisht? Mund t'i përkthesh një gjë në anglisht? Edhe mua. Çfarë të thot vllajo do mundohem? Hajde të dëgjojmë në anglisht juve, Jonis. I've got a big head, a big body. Unë jam Jeti, jam Qumë Flori. Kalamaja, kam një surprizë për juve. Një surprizë të bukur. Ullin e duart. Qetësoni. Rini urt. Visi do na bëj një numër special. Numër. Një numër baleti. Numër baleti? Shikoj çfarë kam thënë për ty. E ja. Shoku fëmijëris. Ja tek e kemi një nga objektet më të dashura për visin fëmijë që ne ja kemi sjell tek 1001 pse. Shikoni pak me vëmendje fëmijë. E kuptoni se çfarë është ky? Ky është një instrument muzikor. Që quhet daule, rregull. Që mund të performoj me këtë nga që është një instrument që mban vetëm ritmin, unë do doja një ndihmë nga të gjithë ju. Ka mundësi të mbani një ritëm me shuplaka, që do t'ju sugjeroj unë, domethënë, dhe mos e ndryshoni. Okej? Okay? Do më ndihmoni? Patjetër. Mos e shpejtoni, vetëm këtu. E shikon që ngjaj pak dhe me Avdiun? Në çfarë moshe ke filluar të bie shqiptit? 4 vjeç. 4 vjeç. 4 vjeç e kam parë, e kam studiuar një herë, e kam parë nga kapet, si kapet, si i bjet, ku i bjet. Pastaj kur kam qenë 6, 7 etj., kam shkull shumë kallama në shtëpi duke improvisuar baterinë. Derisa pastaj arrita dhe bleva një çyp të tillë, le të themi, një daule në palë. Dhe nxirja, si të thuash ndonjëherë, domethënë nervat me këtë. Jo, na ke kënaqur. Jo se rritja këtë bo. E marr vesh. Na ke kënaqur, unë falenderoj shumë që ke qenë te 1001 pse. Faleminderit që më ftuat. Është një kënaqësi të kemi këtu. E fundit gjë që do të kërkoja është çfarë këshillje do t'i jepje ti këtyre fëmijëve ose këtyre prindërve që ne kemi këtu? Dhe që po na ndjekin në ekranin. Një këshill që në radhë parë ja jap vetes si prind i ardhshëm. Që fëmijët mos shikojnë shumë televizor, sa më larg televizorit. Dhe vetëm për jo, sa më larg televizorit për programet që nuk janë për ju, domethënë, dhe jo fëmijët telenovela me gjyshet, absolutisht asnjëherë. Dhe në vend, domethënë, të këtyre lojrave virtuale, kompjuter etj., më shumë lexoni libra. Mirë. Do ja japim fjalën Visit. Po. Në rregull. Jo. Atëherë, do ta përshëndesim Visin me të puthura kështu siç përshëndetemi Rushin që nga aty. Visi, shumë faleminderit që ke qenë me ne. Faleminderit shumë. Ka publicitet, rikthehemi pas pak. E ka ullur kokën dhe ka nevoj që ti këndosh, ose ti bësh një vjersh, ose ti flasësh, ti thuash sa e bukur që je zemra ime, shpirti im, që të mos mërzitet. Dhe këndosh pak, sa të shkoj ose më kërkoj një të goca? Ti e lule mirë. Ska një ullur e kokën. Lule moj e bukura moj, Koko ngrije se po këndoj. Margarite vogël, mos e t'ulti kokën, mos u trem nga unë. Se bukur që jeti lule. Se një kokën ti? Pata s'punoj, më brënda në një qenë. Këndoj nga
gaga, i kino stofi. Koko ngrije, moj lule, moj, moj, moj. Pëlqen? Zafje. Ako ma je mërzitër? Lule ngriju. Griju. Lule. Ti je shumë e bukur, unë ta dua shumë. Koti, koti, koti. I bilo me spak. Ta njës kokën apo jo. O Luna. Kris. Po? Ashtu unë kam ca probleme me këtë lullën. Serë që shkoj ke i dashura ime, i varet koka. Ti nevoj për uj vetëm? Jo, më nuje kisha me gjitha aspirin. Ju mos dëgjoni se do flasë për të dashurën. Mbyllni veshët. Mbylli, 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 mbylli. Bat me ile? Ha, japët? Ha, shumë. Zebe. Zebe. Jasë një gjanë, shumë mirë. Ta shisarë që vete Krisi do t'ja bëjduat më bësh një nga ato qudirat e tua. Qudira? Po. Unë nuk bërë qudira, unë bërë me... Për malat. Jo, Elton, unë bërë me... Stitch. Magic, Elton. Magi, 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 se unë duat të di më do, apo së më do. She loved me, she loved me not. Pse dhe ju në Amerikë shu i thoni, më do, së më do? Po, në Amerikë, she loved me, she loved me not. E pa këta nga neve keni vidhuru, se në shqiptartë kur kemi dashuruar, ne ju nuk egzistonit, po ajde, s'ka problem. Unë do provoj. Provoj. Sepse unë mendoj, unë do ndim timi magic, okej? Okay? So, me do, s'me do, po? Një second. Me, s'me do, me do. Medo, shmedo, shmedo vetëm. Duket që ka bollëk në Amerikë, ne kemi me petale, këta e bëjnë me gjithë kokën. Me falë. Se smedo mua jo, do me thënë? Oh. Unë e madhe se smedo. Ne për shumë Valentin, kushe disa lek do bëjmë, me këtë që bëjë këti, 14 rëndafila për njërë bënke. Êshtë strength. Shëkoj, më ndojë ndo regulloj me magic. Ok, shmedo. Smedo. Teni, Shmedo vetëm. Smedo. Shmedo vetëm. E bleva 2 milekris. Pak të njepi milekshin arse kokës. Nuk ka. Si s'ka, po si t'ja bëjmë? O, ndo regulohemi magic, një shikoj. Me një livjes bukur, tani. O, kjo është problem shumë. O. U bëhe verdë? Ishtë gjelës? Êshtë gjelëzë, se gjelëzë i thoni dhe ju të verdë dhe sëndi? Dashërija jo të është gjelëzë, Elton. Gjelëzë, si e bërë të verdë, ajde ma lydhe shpinë nga e kuqe ma bëjtë verdë, që sa shpejt e boke. Ti për që në kuqe? Në mirë, mirë, o një sekundë vetë. O, mi mirë për ty, është ma mirë ti i dashër me ta. Jo, Chris, unë dua që ti eqët gjelëzina, bën do ti eqët gjelëzina të dashërësime? Për të heqë gjelësia? Po. Ka e... Possibility për të heqë gjelësi. Ka mundësi që të heqë. Kem nevojë për dashurinë tënde. Të dashurën time, po e si e lumë tani të dashurën. Mbajmë pa mbajmë këtu. E dashur, e dashura. Kur është e dashura? Ja e dashura. Kjo është e dashura ime. Kjo është? Ishtë gjelos, o? Ashtë gjelose, është gjelose. Është dashuri jotë. Po, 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 e dashura. Samir, Elton, Samir, Samir. Qarë të duhet për të heqë gjelozin? Ka një kuti vetëm për të heqë gjelosie? Erë të kuti? Po, po, po. Okej, bravo. Okej, në regull, kjo është mirë, shumë falem në dirtë. Që e ka si banaka, Krist. Okej, në teni, futi dashuri jotë brenda. Këtu brenda? Po, hapë të erën edhe futi brenda. Po si, po si, po si. Okej. Ta futesh? Mami. Iku e dashura. Po, mirë pashëm. Okej, Samir, Samir. Okej, tu do mirë ata për mu, sepse aksidenti nevoj për diqke. Mirje? Okej. Tani, mi një thik, unë do heqë gjelësia. Si, ma të thikë gjelozin. Po, po, është për të heqë gjelësia vetëm. O, Kris, Kris, thashtë të heqë gjelozin, jo mëlqin. Ti nuk besoj unë? Si të besoj me gjitha të thikë. Ja.
Elton, Elton, unë jam profesionista. Hanjer. No problem, shikoj. Po ma! Qaj, no problem. Ok, në regull. Edhe kjo ishtë mirë. Edhe tani, unë do levijës trupit lartë thikit. E gati? Jo, okay? Nuk jam gati. Jo. Pse në ti nuk ishtë gati? Jo, s'kam besim. Ok, s'ka problem. Jo, mëse prek, mëse prek. Pse, Elton? Po. Ti freak. Mirë jeti. Ishte freak shumë. Elton, unë do bërë pa prek. Ok? Pa prek. Ok, në shikoj. Ti do numëroj me mu 1, 2, 3. E gati? Ok. 1, 2, 3. E shikoj. Stofa. Mirë, shikoj. Edhe në do hapë dherën e lartë. Shikoj. Edhe do hapë dherën poshtë. Mirë. Edhe shikoj. Ha? Në do dhe vjetë pak. A i mirë. Në do? Oh, sa mirë. Edhe gatë. Okay. Lëvizi gishtat? Po, lëviz gisht e poshtë. Në regull, si? Që gjithë një në regull? Mirë thonë që femra ka 7 shpirtra. Kësa, no problem. O ma, shuqyr që si jeti këtu se du të kështë ndarë në dy pjesë, ndavi këtë të pakëtën. O, Elton. Si? Mas i frikë sepse qarës ma mirë. Ni dashuri or du? Si, dy dashuri, Kris, pa këtë dashurit marun, dashurin poshtë apo dashurin lartë? O, ishte the problem shumë, ha? U me ndoj se basë fërës ma mirë, ti ju korekt, okej? Pra, ti do ndim unë? Po? Ni? Dy? Dy? Edhe tre? Edhe bek? Në regull? Regull? A je mirë? Ha? Që gjithë jenë në mirë? O e da, shura, qënë ka shumë mirë. Se? Ma falj, të të pjesë për ditë qka? Po? Po sa liberishën e bëndo të këshu me dy pjesë? Me sa liberishë? Nuk existon qënë, s'ka qënëzë, no. Oh. Nuk bëhet sa liberisha se kap magjia të normal që se kap. Po, ka possibilitet për Edi Rama. Edi Rama? Po? Po Edi Rama do 16 kutime, Kris, i këto. 16 kutime, ha? Po nuk jam i kutimi të kutise, e që madhe. Jo. Sa lek duhet të tja për këtë që bërë, që o që gjelozin? Për ti, Elton, sat është falë. Leminderit. Jo, faleminderit, Elton, ishtë falë. Të ma. Ersë falës, i lirë, falës për ty, sepse ti shumë shokën time. Kush është me i bukur, unë apo kjo? Unë vetëm. Ti, ha? Nuk e kishim më abetin për flokët, Kris, të kishim për tjetër gjë. Mirë. Hajde të t'jap një birë pastaj. Okej, mirë pa shumë shokën time. Papshi, mami, shi Venusen. Faleminderit, Kris. Ju pëlqeu magjia? Bukur, a? Shumë bukur. E po ishte shumë abiqme. Mirë, ka ardhur momenti i Sarës. Në fillim të programit, unë ju tregova që Sara, një ditë në zyrën time, më ka ndihmuar në problemet e mia të dashurisë, në dilemat e mia të dashurisë. Më ka ardhur në ndihmë me zgjedhje shumë origjinale dhe krejt të befta për mua dhe për botën e ne të rriturve. Përpara se të çojmë kameran, unë do bëj diçka që nuk kam dashur kur ta bëj as në ekran dhe as në media. Dua të qartësoj pak për të mos patur keq kuptime dhe për të qenë sinqer deri në fund, të së paku me fëmijën, pak më vonë, dua të qartësoj pak diçka dhe t'ju them diçka që ka të bëjë me mua, që ndoshta nuk ju intereson, por thjesht që ta dini dhe që t'jemi të qartë. Un jam e dashuruar, fejuar dhe martuar prej 10 vjetësh, kështu që mos besoni asgjë që shikoni në këtë kamerë. Shojmë Sarën. Ordroni? Alo. Po? Ku që ti? Arbana? Jo, nuk jam Arbana, jam Sara Hani. Ke letër lapsa ty të lejë porosi për Arbana? Po, kam, ja pritat. Sa të kap një? Po, më të flasë të tani? Dy gjokë të thuaj. Po? Të mori i dashur jot, Bes Biondi. Se kështë e rëmiti? Besi Biondi. Në celular nuk e gjej. O, bo. Shënoj e qik të numri se po të marrë nga jashtë. Që të marri muajon telefon më rapë shkur të... Edhe për qarë jo dhe numërin telefonit që të... Ma thuj njërë numërin e shënove mirë. Po, 050355 28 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
Edhe tani që kontaktuar me ty ajo, me të numër. Po pra, të marim mua të kjo numër, se është bërë gjallë fare, hajt. Emri, pacit. Pacit, hajt. Ja, banam, t'i gjon? Nuk jam Arbana, jam Sara! Kush? Sara, hani! Qa angrevojn? Aje besi bjondi ti! Kush? Besi bjondi je! Qa besi më thua, moj, unë jam Gerti! Hani, ti, pse marrin telefon? Jo, më thuaj pak, kush ishte kjo besi, se se mora veshme? Kjo besi bjondi ishte i dashuri Arbanus! Qa rëthua, moj, i dashuri Arbanus jam unë, Gerti! Oh, më shëthua! Alo? Po? Me mua po talës ti? Kush që e ka kjo tjetëri? Kjo tjetëri më thotë që është e dashur Arbanës prap. Dobre thënë, Arbana pas ka dy të dashur si mas teje. A, nuk e di. A që ti e njefë Arbanën apo fletë pop? E njohër, e njohër. Kush është Arbana? Arbana është prezentuesja emisionit të Big Brother. Që ka dy të dashur, ka? Nuk e di këto. Mirë, kur të vi Arbana, thuj të marri Gertin. Gerti Bjondin. Po. Gerti Bjondin? Po. Të dashurin e vetë, edhe jepë tjetë më sotat. Mirë, nuk të allë mu, nësë një herë. O, zë. Arbana, nuk e di që ndodhi, por të ka marrë një djallë që të që është dashurit besi bjondi e vermin, edhe të ka marrë shumë herë telefonit, të më ka lëtë numër telefoni që të kontaktosh ti me ta. Tani më marrë prap një djallë tjetë që kështë e emrin Gerti Bjondi, të ka marrë dhe ajnë telefon, edhe më tha që të marrë shumë telefon. Edhe ato, ku të vesh? Qëfar ka ndodhur tani? Të dy morën për një herë? Jo, morën një ajnë Besi Bjondi, pastaj morën një ajnë Gerti Bjondi një bje mërë që dita. E që mërëzitur? Po, ky, të dy që mërëzitur. Gerti më tha, jam shumë mërëzitur, më thoshtë të jetallu me mua atë që kërë përna. Sepse të kishtë marrë telefon, më kishtë përgjigjur. Edhe unë i thoshtë qërë kisha shkajtur e ati. Qërë fari? Qërë përna? Qërë i the Gertit? Nuk i ka thëmë që ishtë i dashurin. Oh, i thash pa dashur. Oh, okej. Tani dhe më të regosh pëse u mërzite. Nuk e din ato për njëri tjetërin. Oh. Oh, së kërë, tani të regosh të. Mërë në telefon Besin Bjondin ose Gert Bjondin edhe thuaj ajo vajza që u përgjishin telefon nga bua edhe kishte shumë gabime edhe unë i përtita asaj edhe nuk do flasim në telefon edhe i dashurim të dua të jenë i gretë të bak shri të jetë të dhja, okej? Okej, që dhejta? O, ma thonë, më morim pra, helje, jaso zi, wow, të merë, Sara. Po. Ti mendon që njëri mund të ketë dy të dashur? Jo, po, mendon. Dhe ka, të rallë. Po mirë është që të kesh një të dashur. Po. Një herë një, pastaj një tjetër. Po një herë njëri, pastaj tjetër. Mirë, vetëm se në zyrë, përveç kësa historisë me dy të dashur, pati edhe një vazhdim historia. Në zyrën time unë kam një vazo, të cilën e kam shumë për zemër, se dikush e mban mend, ma kishte sjell nga Amerika, apo jo. Dhe kësaj vazos di që ndodh kur Sara ishte aty, dhe unë rria dhe vuaja se si do të dilja nga situata me dy të dashurit e mi. Shohim se çfarë ndodh. Ti pse mi këti? Oh, oh, çfarë vjen punë? Po pra Sarbanën. Ja, po s'më di çfarë. Po ti. Ja, postroj që të gjonë ato. Pjesa e një, bra, hajt. Bra, hajt. Bra, hajt. Qa dhe për tani? Ua, si të për tani. Tani, këtë ti una. Ua. Ajo ishte lullja preferuar Arbanës, e kështë e dhushë që jasaj në gush. Lullja po vazo? Lullja, vazo, nuk e di. Ishte dhe bukur dhe vazoja. Po si t'ja bëjmë tani?
Ua, me marrë vesh atë në pushen nga puna mu. Po si t'ja bëjmë? Nuk e di. Si t'ja bëjmë? Si t'ja bëjmë? Qa t'i të mëna? Po qa t'i të mëni erë? Po qarë t'i të mëni? Sa e është në pa një fakti kishë gjurë, po si t'ja bëjmë? Ka ndodh një gjë këtu, para disa minutash. E një menduje vetë ti si dush, unë po i ikit tani. Para se t'vi ajo, se me më gjithë mua jo këtu të ashtë, do t'i shkoj mija që e bëra. Po Po nuk e ti, me ndodh që t'u ashtë, po më si t'u e që e bëra unë. Hajt, në vashë. Pacit. Lajmë shumë mirë. Kam gjetur një fotograf që do t'i bëj gjithë kalojme që do vinë tek emisioni, do t'i bëj fotografi kështu artistike me kafshët në bukrat kobzologji. Më ndo! Sa mirë! Po, unë për t'ju kam një lajmë të keq. Erdhi ai i dashuri yt, një nga ta, më duket se ishte Besi i Blondi, të thye vazo. Do të këtu, se? Erdhi me një fuqi shumë të madhe, unë pata shumë frikë, edhe i thye. Po që do të këtu njëve? Që më ndahesh prej ti, që të bësh? O do ndahem, o do ndahem, po që do në të me bazu një? Qa fa, qa fa? Qa, pëse se ka telefonuar e Arbana akuma? Nuk i thej që ishe në punë tu? Po, i thash, ishte në punë, po më me mua, më bërë intervista, edhe ishte e zonë. Qa fa fitë? Edhe i më sa, mos më flasi më kur Arbana, më sa, asë njerë mos më flasi Arbana. Sa keqë. Si të bëjt anë jo me këtë, unë do të agrija të. Merë në telefon, shaje, në gjirë nërbat, edhe asa i thua lam të mirë, pas që më lidhje, se shla dhe a i edhe kaqë. Edhe të mbaj vetëm atë dashur në tjetër? Po. Mbaj vetëm një? Më dukë si më i mirë a i tjetër nga zëri, Gerti. Vërte? Po, më dukë si më i sinqert. Po, së shumë e bukur ajo. A, pëse si është? Sara, kësa i thonë gënjeshtë nga halli, apo jo? E po, për më mërë të keshë për të vajzën, sepse ajo kishtë të dipunë, këtëherë për zëmë të soj pas trusën, mërë të shumë keshë. Dhe ke bërë shumë mirë. Kur thuen gënjeshtra të tila, si kjo, do njëherë edhe falen, sepse janë gënjeshtra nga të gjuhen gënjeshtra të bardha, që bëhet për dal nga situata dhe për të mos dënuar dikë. Kështu që unë absolutisht nuk të dënoj, për kundra zi unë am knaqër shumë e ty atë dit. Vetëm se historia Sarës vazhdon, po jo më me të dashurit e mi hipotetik, por kësa here me njerëzit e saj më të dashur. Sara neve na ka treguar sekretet e familjes. Do t'i shojmë bashkë. Sara, në tregoj, shtike motra apo vla? E, kam të dy. Edhe motën e dha? Po, shumë, edhe më dhejnë se unë. Sa vjeç? Motën e kam 23 vjeçën, dhe sa vlajnë e kam 19. Shkon mirë apo si jesh? Jo, shkoj shumë mirë me motrën. Dalë bë shopping, shumë herë me të. Shkoj shumë mirë me thotë sekretet e saj, të një të gjitha. Okay. Por disa, që nuk i thotë me shoshtë të saj. Tjetër? Me vlajnë, i kam shumë keqë. Shumë jo, vetëm zihem me vlajnë, zihem, zihem. Sa ke që më vjen, po nuk e kam të një të natyrë me atë, nuk e di pëse. Po pëse zihemi? Po zihemi, për shembul, kur i futem dhe njerë në Facebook ati, gjithë më thotë, po pëse më futesh në Facebook mu ati, edhe gjithë më shanë, dhe jo më shanë, më për te. Shama. Po telefonin e kontrola? Telefonin po, më njërë këfrej gjumë në telefonin, po asa frikë që kam, e shikoj një qikë shtu, e shtu në një buton, dhe këshu, po zgjë, Azgjë. Aste mesajet? Azgjë, nuk di si hapë një mesajet. Aha, po që i shikon në telefonu? Që do që të gjesh? Dua të gjemë s'ke në një të dashu, për shembu. Po, nuk e provuar në njerë të pysësh? Ke të dashu? Po, ta në pyetur. Po, për fatë e keq, mos u pyeti mua për të gjërë, ati nuk je madhe dhe flasësh. Më shkullar e kështu, po shkon hujë gjithë mamë në e vlajnë. Këtë rajta më mirë ty, apo motrën e madhe? Motrën e madhe. Nuk e di, ndo një herë deli me atë, po unë plasë nga i nati, dua atë ditë që vëndohë. Ma ndo një herë me ikë nga i nati, i flasë njërë me të burë, pa prapë më këtë në të keqë. Babi, më delë me mamin, kur vjen në njërë se që peshe rinë në Saran, në që atë e ka punën, edhe këtu në Tiranë, po këtu në Tiranë rritë gjagjarë. Edhe kur vjen, nuk këri ko me neve, arri me mamin, o babi po jeni dhe neve këtu. Ty, po që burat që dalin nga që dedikohen nga dhe? Ndojnëherë. Ndojnëherë. Po s'patëm fëmi, atër po. Po po patëm, sigurisht që dhe ndajnë dhe me fëmijët. Normale. Qa biset është bërë mami me babin?
I thrasin një tjetër me emër, apo i thrasin shumë? Keni nofka ju në shpi? Mami e babi flasin me emra. Po, mua motra më flet Tusha. Tusha. Ndërsa vllai më flet Sara. Nuk e di. Ai ka shumë mëri me ndaj me, nuk e di pse. Pse ka kaq mëri ai ndaj teje? Ua, ka qenë një ditë shumë e shenjtë për mua. Ai më ka folur qet. Kemi vete që të bash. Po, pas asaj ditë ai fillon prapë një tjetër gjë. Vlaj i Sarës nuk është këtu sot, a i të mba ka shumë mëri, me ndosë ka ardhur asë në spektakl. Jo, së më mba në mëri, po nuk e di, nga smarë më shpesh. Nga smojnë i shumë. Po. Si e përjeton mami këtë përvojën e botrës dhe vlaj që nga smojnë shumë? E, mirë, s'ka në një... Ti mami njëm duke të ishe me mungesa për vetën familje, më shumë me babin se sa me kalamaj. Të bërë me babin njërë. Mirë. Shkon mirë. Sara, me motrën, me vllajin. Po. Kemi pak diferencë moshe, prandaj. Po, po, është më e vogla e familjes. Argëtohen. Vetëm se diçka duhet. E kanë si kukull Sarën. Është kukull e bukur, yll e bukur dhe shumë e mirë dhe shumë e zgjuar. Vetëm se unë dua tani që jam e sigurt që vllai po na shikon nga ekrani. Jam pothuajse e sigurt. Po. Dua t'i them atij çamarokut, si e ka emrin? Adi. Adi. Sarën, më shumë se një herë në javë do ta marrësh dhe anxhierësh për shopping. Dhe madje dua të vi dhe unë një herë me ju, të dy të dalim të tre për shopping. Mirë, uroj që të na japësh fjalën aty nga ekrani. E jam me mua tani se kam një surprizë për ty. Kam një surprizë për ty. Kam një surprizë shumë të bukur. Meqense unë jam treguar jo fort e sjellshme me ty, që të nxorra në pas sekretet, dhe të nxorra në program, dua që të jap mundësinë dhe është vetëm spektakli i dytë. Bajmon, të të japë mundësin që në spektaklin e dytë, që ti të fillosh dal nga dal të më zësh vëndin. Dhe këtë nuk e bëj unë, ty të vërdala bëj unë për njëri tjetër këshu, e si jam unë për vëndin. Po ty të të japë këtë mundësi, dhe duaj që të prezentosh vitin e dytë, unë të të them të veshi, dhe ti si vajzë madhe, si e rritur, si prezentu e se arshme, këtu në vëndin tim të prezentosh vitin e dytë, oke? Okay? Okay. Okay, tani, para jush, do vi VIP-i shumë i mirë. Ajo është një atlete. Ajo quhet Klodiana Shala. Prezantuese arshme. Prezantuese e arshme. Shumë e zgjuar dhe shumë e zonja. Një duar drogitje për Sarën. Unë është të Klodi, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Kënaqësi që të kemi tek 1001. Unë e di që ti je natyrë shumë sportive, jo vetëm fizikisht, por edhe si natyrë edhe në të përgjigje, kështu që besoj do t'i përballosh shumë mirë pyetjet e fëmijëve. Shpresoj. Mendoj, jam e sigurt. Megjithatë, pyetjen e parë kam unë për ty dhe ka të bëjë pikërisht me fëmijërinë. Ke qenë kaq e shkathët, kaq e dëshdërvjellët sa që je sot, kaq e gjallë dhe fëmia, po ke qenë pak më rrie më njan. Jo, komandantja e lagjes. Komandant e lagjes. Vetëm grinda vece, kuptohet. Kam dashur gjithmonë të isha e para. Kam dashur gjithmonë të isha në vëmendje të familjes, të shoqërisë. Ishin pak si çun apo ke qenë gocë, do të them me kukulla? Unë shkoja te radha kalamajt e sotëshëm nuk mund t'i besojnë dhe nuk mund t'i imaginojnë që ne shkonim të radhat e vajgurit, të bukës, të qumshtit. Kalamajt nuk besoj që e di në qarë është vajguri. Dini ju për radhat e vajgurit që shkonim ne? Ne e për të mami një bidon më të madhin që gjente, që her pas her e pikonte dhe vajguria i. DJ Fmija ke radhat. Edhe qonim në shpi vajgurit. Të radhat dhe duhet asëllu në shpet, po. Se duhet të bëllin punën tjetër. Kjo është Klodi. Po druke mbajtur Klodi me qësë i rikthejemi fëmjeris. Çfarë ka ti ke pasur shtëpin? Jo, un kam pasur shtëpi private, po dhe drut. Kemë mbajtur drut. Kam pasur dy katësh shtëpi. Ata atë katit 5 vuanin me drut. Normalisht. Po ne u mobilizonim gjithsi lagje dhe ditën që të entën i vinin Klodit drut, gjithë lagje shkonte te familja e Klodit. Normalisht. Shumë mirë. Gati për pyetjet? Atëherë do t'ja sjellim edhe Klodit Sol apo ti do të qëndrosh në këmbë si sportiste që je? Jo, në këmbë. Në këmbë, shumë mirë. Atëherë do, kemi publicitet, shumë mirë, t'ju mbaj pak me duar lartë, duar lartë gjithë, kështu do rini 3 minuta, publicitet.
E kemi ulur, e kemi rehatuar Klodin në publicitet, që ti jesh tërsisht e gatshme për pyetjet e fëmijëve. Para këtyre fëmijëve normalisht ka emocione. Ka emocione, kështu që gati? Ema e para. A di të uifë fnude? Nuk jam dhaj që mirë, mundohem të uisë lullet, po nuk më shkën shumë gjatë. Se është e vështirë si pun të uisësh lullet, se që të kujton ti? Kam qef. Jonis. A përveç gatimit, kende një profesion tjetër? Përveç gatimit, kende një profesion tjetër, se fëmijet e kanë mësuar që ti gatuan shumë mirë. Po pra që i kënë të informuar në maksimum. Unë jam dhe sportisë, gjithashtu jam dhe drejtoresh pra një institucioni që ka lidhje me sportin. Këto i bën kur ka kot lirë nga gatimi. Jera. Në sa kilometra orë vraponi kur jeni në fushën e atletikës vrapimit? Tani bëj 2 orë para dite dhe 3 orë mbas dite dhe shumë kilometra para dite dhe shumë kilometra mbas dite. Erçan. Se thua kur të dalim jashtë bëjmë një garë bashk? Me kënaqësi. A doni ta bëni një garë këtu brenda? Po. Hë? Po. Që tani jam gati. Je gati për një garë këtu ti Klodi? Nuk është. Do ta bëj. E vendosun do ta bëjmë. Mirë Klodi. Eja Klodi. Hajde Erçan. Shkojta. Okay. Jo, vetëm Erxhani, vetëm Erxhani. Nga këtu deri aty tek ai xhaxhi me foto. Mirë. 3, 2, 1, fillo! Bravo. Bravo, fitove! Fitove, more fitove! Pyetje, kthehemi tek pyetjet. Është Anja. A të duhesh të thotë pse u mërzite që nuk e fitove rekordin Athin 2004? Pse u mërzite, se që u mërzite e dim, po pse u mërzite? Po, u mërzite sepse unë vija nga medalistën e Europë dhe kur shkova që mora pjesë në Olimpiadë në Athin 2004, që ajo më ka ngelur dhe besoj do ngeli shumë vite në mendjen time dhe mërzitja. Sepse unë nuk u përfaqësova densisht ashtu si duhet të përfaqësoja. Edis! Sa rekorde ke thyer? Sa rekorde ke thyer, Klot? Janë shumë, po jam rekordmen e 60 metrave, 100, 200, 400 dhe 400 metra me pengesa. Me 5 disiplinë. Shikon sa shumë! Vazhdojmë! Po! Sa trofej keni fituar? Shumë trofej janë, po më pikante dhe më interesante të janë medaliste në mesdhe, në lërat mesdhetare, gjithashtu medaliste shpeshherë kampione Ballkani, kampione Europe. Kampione madhe Shqipërisë. Gjorki. Unë kanë në gjuar që ti keqa në Australi, në Greqi, që këti një qëra mane që i zilë gjojme qëra? Nuk të kupto vasu. Kam që në Australi, në Greqi dhe? Në Greqi, në Australi, po, dhe pastaj? Që shënë ta, në të dyja këto, që kishin që ka qarë, ju ke qënë, ke qarë gjë në Australi dhe në Greqi ti? Bas garave? Në Athin, po, jam mbyllur në dhomë. Vetëm në Greqi ka qarë, është mbyllur, ka qarë, vetëm aty. Vazhdojmë, Sara. Në garderobën tënde gjenden rropa vetëm sportive apo në klasike? Në garderobën time gjenden të gjitha rropat. Klasike, sportive, të gjitha veshje. Sepse unë i vi pak mëndje shumë veshjeve, jashtë orarit të stërvitjes. I ka qe veshjet. Daniel? A ke bërë një gara me pengesa? Unë jam rekordmen e garave me pengesa, 400 metra me pengesa, kam bërë gara në Europë, jam medaliste, gjithashtu dhe në mesdhe. A për shumë! Erxhan! Je rëzuar ndo njëherë në garë me pengesa? Je rëzuar ndo njëherë? Jam rëzuar në stërvitje, kurse në garë jo. Në stërvitje po. Jera! Çfarë ngjyre dominon në garderobën tuaj? E kuqja, e verdha, bluja dhe e zeza. Këto të katërta. Edis? Pse mendon ti se të zgjodhën drejtoresh?
Bravo. Më bëm këtë pyetje edhe para disa ditësh në Top Channel. Në një rritur besoj. Albani, normal. Prandaj thash bravo. Mendoj se në fakt Albani më bëri këtë pyetje, të zgjodhën drejtoresh për të mbyllur gojën apo të zgjodhën për të ngritur më tepër zërin. Dhe besoj se më kanë zgjedhur për të ngritur më tepër zërin për të drejta dhe të sportistëve, jo vetëm të Klodit, por të gjithë sportistëve. Anja. A mendon se Taulanti është e njerë dhe buri dur për ju? A ishte buri dur? A, çfarë bën internetin? Interneti, ti ke dhënë një intervistë që ka thënë që s'është i duri? Jo, un kam dhënë intervistë. Je bërë pishman? Jo, un kam thënë që nuk besoj që buri dhe gruaja duhet të punojnë bashkë. Po, është i duri sepse un fal që kam pasur Taulantin pran, kam arritur deri këtu sepse çdo gjë nuk mund të bësh vetë, po duhet mbështetje. Daniel, ska. Erxhan? Nëse do isha rrëzuar në ndonjë garë me pengesa, çfarë do kisha bërë? Po të isha rrëzuar te garë. Se do kisha vepruar? Në fakt të gjithë të tjerë ta kalonin. Në fakt un jam kam qenë fëmijë pa kinatçi dhe asnjëherë nuk kam lënë asgjë për gjysmë, kështu që do vazhdoja për sëri garën deri në fund, pavarësisht që mund të dilja e fundit. Pak a shumë siç e bëre ti aty, që u pengove dhe vazhdove. Metion. Cila ka qenë gara juaj e preferuar? Gara me pengesa apo garat e thjeshta pa pengesa? Gara ime e preferuar në fakt është 200-çi, por unë më shpesh kam bërë garën 400 metra me pengesa sepse 400 metra me pengesa është garë jashtëzakonisht shumë e vështirë. Dhe aty është shansi më i madh për mua që mund të zëj pozicionin medalje apo rekorde. Ha, Erxhan. Ke bërë ndonjëherë garë me 700 milion metra? I kam rënë liçenit rreth e qark që nuk besoj të jetë aq kilometra. Po ka vepruar shumë. Sara. Un kam dëgjuar që përveç sportit, pasioni yt është gatimi. Çfarë gatuani më shpesh? Unë më shpesh gatuaj pilafin e kam jashtëzakonisht gjellën time të preferuar. Mishin peshku. Gjella e preferuar e Klodit që fëmijë deri më sot është pilaf me pul fshati. Vdes. Edhe mua. Edhe mua dhe po më hahet tani shumë. Ju hahet juve? Po. Jo, mirë. Klodi, unë falenderoj shumë që ka ardhur. Jemi gati në fund të programit. Do ta falenderoj Klodi me një duart kopitje. Ej, tani nuk kam më pyetje për Klodianën. E falenderojmë shumë dhe e puthim ashtu siç puthem të dy gjatat që kishim sot. Ashtu, faleminderit Klodi shumë që ke qenë me ne. Ju falenderoj edhe AMC sponsorin ton për mbështetjen. AMC, shohim botën plot kureshtje. Bashkë do takohemi sërish të shtunën e ardhshme me 1001 pse. Faleminderit, natën e mirë. Ej, mos harroni, duat ju vënë gjumë prallë edhe sot. Kemi një prallë shumë të bukur të treguar nga fëmijët. Ndiqni prallën dhe pastaj do flem të gjithë natën. Ka ishte njëherë një mama dos. Ajo kishte tre fëmijë dërkuc. Të tre fëmijët ishin aq të shëndosh sa nuk e zinte dot një shtëpi e tërë. Ata u largua. Jo, ishte shumë. Mami sa, që tani jeni të mëdhenj. Nuk duhet që të friksoni, duhet gjeni një shtëpi për veta. Edhe ikën. Donin të ndërtonin disa shtëpi. Dërkuci i parë që të mos lodhej fare, e ndërtoi shtëpinë e tij me kasht. I dyti e ndërtoi shtëpinë e tij me dru. Shikon një çik, ai dërkuci i tretë ishte i zjuar, kishte bërë një shtëpi me tulla. E ndërtuat. Edhe kështu. Pastaj erdhi ujku. Ujku shkoj te i katëri. A ishin tre? Katër. Sa dërku ka ishin? 1, 2, 3, 4, 5. 5 dërku, sa? Ha, në më prego dhe njëra të dhjë. Sara vëra ka vim. Prek pak. Dhe shkoj të shpia e më të voglit. Tak, tak, tak. Kush është? Ja, mu i ku apë derën. I pas ka të guartë vërtetën. Nuk të hapë derën për kokë të shqipeve të mija dhe mjekës time. Dhe ujku e frynte,
Mërë tha lërkuti që ishe një mesit. Nëjë të avi shëpin e ti me dru. Ka shë ishe me e kësho, e shumë e ndabë, por druri është pak e fort. Njët. Vrapua mërë të shtëpia vëllaj të tret. Vëllaj, në hap derën, të lutem. Dhe aje hapi. E mbylli derën. Kështu që? E mbylli derën. Jo, e hapi derën për ke, i hapi derën për derkucat. E mbylli derën me qeles dhe du betuam tak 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 kushër sa më të tre. Ja mujku, nuk do të hapë për kokë të shqipeve mija dhe mrek mje krëstisbe. Unë ku në shkojnë vëllim dhe shte të të ta që ti të qatje, po ne nuk kemi budalim që të hapim derën ty. Por ne ku si vogël kështë një pla shumë, për një mësim të mirë. Për një të gamë me ujtë të nëzetë, edhe ujë kura bëtuqë. E do gjë o gjaku ujkun. Pani, do duen që që mësojnë me të këpravën? Mësovëm, po nuk e di atë. Ja, nuk e di fare atë. Ja, për vete do të di një ditë. Një ditë do të ofëm. Dhe nuk e di sotë se kur të bëme madhe do fi këtu dhe të atë të regoj.